Mi kthehemi në studio të flasim për ekonominë, specifikisht për një rritje që po diskutohet që i takon pensioneve, por edhe për buxhetin e vitit të ardhshëm. Unë kam në lidhje të drejtë për drejtë me Skype zotin Fatos Çoçoli, që është ekspert i njohur i ekonomisë, gjithashtu edhe koleg gazetar. Zoti Çoçoli, shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi. Përshëndetje. Përshëndetje Gjori, faleminderit për ftesën. Shumë kënaqësi, zoti Çoçoli. Unë po nis diskutimin nga pensionet, sepse ka qenë një temë shumë e diskutuar dhe më në fund duket sikur ka një marrje seriozisht nga qeveria. Kemi parë kryeministrin të zhvilloj edhe ture për kritikët. Kjo është shumë e vonuar, sepse po flasim për një qeveri në vitin e 12 dhe nga ana tjetër është gjithashtu diçka shumë e nevojshme, sepse më në fund ka një trajtim dinjitos për ata që meritojnë, të gjithë ata që kanë kontribuar vazhdimisht për Shqipërinë tonë të përbashkët. Çfarë të ka bërë përshtypje dhe cilat janë pritshmëritë tuaja? Sepse pyetja që bën çdo pensionist, normalisht ata duan një përgjigje se sa mund të jetë një pension dinjitos dhe çfarë mundësish ka për të bërë kjo skemere. Atëre, Gjoj, së pari më ka bërë përshtypje që një ministër i financave në prezentimin e ditë parë në publik, në konferencën e parë shtypit, tha, deklaroi para pak javësh kjo, që përqendrimi i tij kryesor, misioni i tij është mund të rrisi pensionet. Nuk ka ndodhur më përpara që një ministër e financave tek ne sapo të marri detyrën të deklaroi pikërisht këtë mision. Kështu që kjo ishte për mendimin tim një gjë e parë e mirë. Pastaj kemi parë ti e the me të drejtë që duke filluar nga kreu i qeverisë, ministrat të ekonomisë, domethënë ekonomik të disa dikastereve ekonomike, apo drejtori i përgjithshëm i Institutit Sigurimi Shoqërore, që kanë dalë në turma dhe në bisedime me grupe të ndryshme pensionistët. Çfarë kuptoi ose presun për kësaj? Pres që qeveria t'i jetë me drejt më në fund, realisht më në fund, po kur thotë dhe populli gjoj më mirë vonë se kur, të shikoj, të hy detit me këmbë dhe të shikoj mundësit që pensionet të rriten djeshëm, sidomos pensionet e ulta. Kryeministri ka deklaruar që shumë shpejt urojnë brenda vitit të ardhshëm pensioni minimal nga 100.000 lekë të vjetra në muaj të kalojnë 150.000, duke u ndarë pra nga pensioni social, ai që jepet për arsye të asistencës sociale në kryesisht në zonat rurale, dhe të fillojë të rifillojë gradualisht rritja e pensioneve të tjera, kuptohet të parat duhet të rriten pensionet e ulta, në mënyrë që siç e thëti me të drejtë të jetë një nivel dinjitos. Ku do të jetë ky nivel dinjitos? Kuptohet që dinjitos nuk është niveli në rast se ti mesatarën e pensionit sot janë 720.000 pensioniste, ke më pak se niveli i asaj që quhet minimumit etik, pra i të ardhurave që të duan për të mbajtur veten gjallë. Ky minimum, sipas disa përcaktimeve dhe një studimi të avokatëve të popullit para disa vitesh, është klasifikuar diku aty ke 200 euro, pra ke 200.000 lekë të vjetra. Ndërkohë që mesatarja e pensioneve edhe pas indeksimit të fundit të duke filluar nga 1 tetori, Gjori, është më pak, është 191.000 euro, 191.000 lekë të vjetra në muaj. Kështu që llogaritë se në çfarë niveli ne i kemi pensionin. Ne kemi në nivelin e fundit në rajon. Donë më pak se ne i ka Kosova që megjithatë po fillon të rrisi ndjeshëm me një ritëm që neve se kemi një orë të paktën në këto, dhe të temi 25-30 vitet e fundit. Ndërko, se i takon nismës ose mënyrës se si pretendon Rama që të gjej të ardhurat, ka folur për deklarim të plot të pagave, shtim të formalitetit dhe një nevoj, mendoj unë këtu, është edhe rritja e formalitetit në sektorin e turizmit, sepse është folur për 10 milion turist dhe 1.5 milion prenotime dhe të paktën këto statistika nga i stati lanë shumë kënd të habitur dhe së tretë një kontrol më i lartë tek formalizimi i pjesës tjetër të ekonomisë. Janë, po themi, indikator të mjaftushëm për të rritur edhe pensionet? Janë burime serioze, por jo të mjaftushëm. Pse nuk janë të mjaftushëm? Le të marrim informalitetin ose pagat që quhen të nëndeklaruar, pra evazionin fiskal,
me në deklarim të pagave. Unë marë 900.000 lekë të vjetën në muaj, në primet bankës punë dhënësi me jep 500.000, 400.000 me jep në izartë në dorë financierja e ti, ku unë punoj. Ky është një dukuri që është shumë e përhapur. Si pas të dhënave gjojit të vetë strukturave të tatimore, nga disa kontrole, nga disa jetimi që ata kanë bërë, në disa biznese, le të themi një numër X, do shta janë me mire, do shta me djetra mire, ende nuk i kanë deklaruar, 69% e tyre, po që kuptohet janë përzgjedhur gjojnë me biznese me rrezik të lartë për të shehur pagën reale apo edhe për punën të zezë, 69% e tyre, pra 70% praktikisht, në 10 biznese të tila 7 për e tyre, o trukojnë pagat ose lejojnë kanë situash punëtor krejtësisht të pa deklaruar, pra ajo që quhet puna në zezë. Në qovë se i majnë në shkallë vëndi, si pas disa përlogaritjeve, to e fëve serioze ekonomike, duhet jetë diku këtë 67 milion e orë në rrasë e gjithë shka shkonë mirë. Pra në vit të shtohen këto para, kuptohet do t'jenë për skemën e pensione. Êshtë pak, sepse gropa e skemës e pensioneve është diku të 600 milion e orë në vit. Pra detyrohet shteti ta subvencionoj përveç të ardhurat që mbledh vetë skema e sigurimit shoqërore, pra institutit sigurimit shoqërore, nga këto taksa që i marrë njërë tatimet, pasaj a kalojnë në logari institutit sigurimit shoqërore, taksa kuptohet për sigurimit shoqërore dhe për sigurimit shëndetësore. Atëhere, janë mungon 600 milion. Në qofë se me rrasin më të mirë, në gjdo vit, gjoj, arin të kapin 80% të informalitetit në pagat e nëndeklaruar, që se ka do të kur se si 100%. Dhe por, le temi që dojtë shumë i sukses shumë kjo operacion që i ngjan, është përmëndur edhe nga vetë qeveritarët si qasja me energjinë elektrike. Atëhere mund të urojmë të shpresojmë të mbledhin 250 milion euro në vit, që është 1/12 e gropës së pensionëve. Pra i që neve taksat që i paguajnë normalisht për të ardhmen e fëmijëve tanë, detyrohemi buxheti i shtetit t'ia kaloj skemës deficitare të pensioneve. Kjo nuk mjafton, sepse edhe po të mbushet 100%, thjesht lirohet buxheti nga kjo. Dërsa duhen të ardhura shtesë, me që se fole e përmënde pak edhe për objektivat e buxhetit të ardhshëm, unë uroj që qeveria jote e ime bashkë mbajt nga taksa tona gjoj të arri për vitin e ardhshëm të grumbulloj më shumë të ardhura se sa ajo që ka deklaruar se mund të grumbulloj. Pra diku të 7.5 miliard euro e ka objektivin, urojmë që të shkojnë 7.7 miliard, ato 200 milion euro më shumë të ardhura, sepse kemi patur më shumë të ardhura gjatë këtij viti, në 9 mujorin e parë dhe kështu do ta mbyllim edhe këtë vit me të ardhurën më shumë se sa ato të planifikuat nga qeverisë. Kështu që nëse ato X para, pra e themi që shpresojmë 130, 140 milion euro gjoj, që do të mblidhen brenda vitit të ardhshëm, çfarë mblidhet mbi planin, është mirë që qeveria ta deklarojë që tani do të shkojnë për çfarë? Për të rritur pensionet. Si do të rriten? Kryesisht të parat duhet jenë pensionet minimale që thamë duhet shkojnë 150 milion, 150.000 lekë të vjetra dhe pensionet e tjera të uta që konsiderojnë nën pragun e pensionet mesatar. Pra pensionet një, le temi 200.000 lekë të vjetra e poshtë. Kjo është një nga mundësit që qeveria të jetë serioze me pensionistët tanë dhe me angazhimet e mara. Mundësit të tjera ka shumë, po duhet që të i flasin detaje, por unë jam në dispozicion të pyrjeve tua. Jo, çfarë do të sugjeronit ju për drejtarët tjera të sponsorizimit të kësaj përpjekje? Po, shumë e drejtë. E the bukur, sponsorizim, pra financim. Mënyra se si mund të financosh që t'ja ushtosh pagën pensionet pensionistëve. E dyta mënyrë, që është ajo që është vërtet lepuri i madh që fshet pas një fere që duket çike vogël tani, sepse sikur e kanë harruar gjoj, në të kujtohet në një vit pak të largët duket tani 1996, në fakt 2016, pra 8 vite përpara, po ky kryeministër deklaroi se ne kemi shumë biznese dhe ato të mëdha që luajnë me dy bilance. Pra i deklaroi një biznes të trukuar, një bilancë të trukuar shtetit dhe mbajnë një bilancë real për pronarët e tyre. Kjo është dukuri që nuk është luftuar ashtu si duhet. Gjoj dhe gjykoj se aty ka shumë më tepër para për të mbledhur se sa 130 milion euro që mund të arrihet si shtesë e të ardhurave nga një vit shumë i mirë, urojmë të jetë viti më i mirë që do njohim ekonomik për vendin tonë për 2025. Kështu që aty gjykoj se është vërtet lënda Eldorado ku neve mund të arrim të marrim fonde interesante për të shtuar ndjeshëm
pensionet tona. Çfarë tjetër mund të shtohet nga pensionet? Domethënë, ku mund të arrijnë burimet? Ti besoj ke dëgjuar, gjithë kemi dëgjuar për skemën e re të pensionit, pra për një formulë të re. Çfarë do të thotë kjo gjë? Do të thotë që në rast se me formulën e re që do ta deklarojë qeveria së bashku me ekspertët e bankës botërore që kanë me mua që po punojnë, me ekspertët të Ministrisë së Financave, së pari ti e di që një pensionist tani që del sa në tani që flasin, plotëson atë dosjen në Institutin e Sigurisë Shoqërore. I duhet 38 vite tani që flasin që të marrë një pension të plotë, një pension dinjitos. 38 vite punë me kontribute shoqërore.